Dhe meqë jemi tek problemi i rëndësishëm dhe tepër delikat i edukimit të fëmijëve. Edukimi si një nocion universal nuk shtrihet vetëm tek fëmijët, po dhe shtresat e mëdha. Dhe një iniciativë e kohëve të fundit e Ministrisë së Drejtësisë, Drejtorisë së Përgjithshme të Burgjeve për të futur sistemin arsimor në kampet e riedukimit, me të vërtetë ka bërë bujë, ka tërhequr vëmendjen e gjithë publikut, natyrisht dhe vëmendjen e Portokallisë. Dhe natyrisht le të ndjekim pra në një shkollë paraburgimi një moment mësimi. Ju me mësues Gjinin. Nuk e thoj, që ka të të, hekri, gati hekri, pa të si të të kesim sosi, hekri, hekri. Shlet, që ke ftofi qika? Jam të thënë, hekri, dhe më duke thirrur pensionin në fjalë, hekri, herkurin, alumini, Pa se na u shi mendje ky, mo na u shi mendje, kam bredhur, po kam bredhur tërë botën o dialekt të tillës kam dëgjuar, mo nga është ky, mo? Po që, se kuptoti këtë mërdaj? Po asë një shkronjë bre si marrë vesh, asë një As ti fjalë. se kupton këtë? Fare, fare që Se- të plakët. Po Se merr vesh fare? Fare bre ti e kupton ti jo? Kush une? E, U ka burrë njone me marrë vesh këtë me? Si që surrati ka ajo, valla, si e ski mes bathorje. E, po kështu thua ajo që qenë ka eskimez ky, prandaj. Vetëm atje s'kam qenë asnjëherë. Do vijare, po më tha një shok mos shku atje kapo, se atje piva të bardhë, tha dhe mu derdhën 10 gram në tokë, si gjeta me se ishte toka e bardhë, prandaj. Prandaj zvata u. As mos shko mu. E, tërë, tërë, në otë, ma, a kini me këtu mësime, e në te, e në te, e në O, ju moshat ligat, ju bofsha kurbani, a, je, dhe më zë si fat, je, si qa, e, dhe, a, A, ma i ka të tashi? E, në te, dhe, më, e. Keshim sos të shqiconi mirë të dashur nxënës. E, e ke marrë me qef shumë burgun të e, që është kjo të dashur? E Je, dali je, ti. unë nuk më kesh kuptove, dhe më thënë, unë jam mësimtorja juaj. Oh, është zysha, zysha, është zysha. Si e ke emrin? Si e ke emrin? Me thënë drejtë të emrin e kam vjen, nue, dihet, lesh, preng, frëk, shtjefen, flerini. E! Që është mo kjo 7 mësues 3 nxënës të ve? Po jërë, po jërë ti, po, Më kupton ti mua kur të flaso? po shef që gjithë të ma mirë të marrë vesh të se vetëm ti më kur fole, pa shef zotin e. Po më kesh kuptove se ai që thash më përpara është emri im nga ana ginekologjike. Thash unë sa hyni mrenë gjili shtatzone? E po mirë, tamam e pas ke marrë me qef, hajde, hajde. Lej për në mësot e analfabetin që është. Analfabetin, do E, të na mëso analfabeti, se u shpik analfabeti, që u shpik alfabeti, Po, po, dëgjove? po, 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 E, kemi fillot. drejt. Kesh që mësosi, si ti ka shkruar mësonjë si ju e, si këto në tabelët, e? Janë shkruar nga fillimi deri në fund si ka alfabet gjuhë shqipe. Si të shti? Sot më tha. Unë jam duke thonë si ja ku janë shkruar. E, ti që ke shkruaj e bre më mirë çfarë thua, se s'të marri vesh asgjë çfarë thua. Po te kos marr vesh kur fol, ta marr vesh kur shkruaj. E, Çfarë thot po? E, Shqitsoni e burr, shqitsoni. Po shqitsoni se na lujt met apo ti ne. O, o zemra, o shpirti, uli me mësuesin, uli. Si, Dhe, je në burg të kujdes jo, për to, përkundër, zemra, shpirti, avazdi. Kënojmë, ju adhuroj. Ja, për shembull, A e madhe e shtëpit, A e vogël e shtëpit. Kuptohet? Ja ti jap mësuesi i shembull për shembull, me shkronjën e parë të alfabetit shkronja Z. Z e madhe e shtëpit, dhia. Z e vogël e shtëpit, keci. Ashtu, shu, haki, në tabet, e në mjet i shembull, me shkronjën H. Unë, në tej. Ora, që më... Shu, ja për shembull me shkronjën H. Sa frikë pas këtë? Hare, fale këtu, ha? As kur më arrestuan s'kisha kaq frikë. Ua, fale, po Lidhe ti vetë. shef që gjithë ti vetëm burgaxhisje, ti qaj si varraxhet kishe pësosi. Jep, më jepi shiun me shkronjë, ha! Në nërore. Dhe, në fal, në fal. Ha, ku është ajo? Ha, je, je, ha, shumë mirë, vazhda, vishta, I e gjeti ky hen, ajo është heja. ha, ha, vazhda. Ha, e madhe e shtypit. Hekri. Ha, e vogël e shtypit. Herkuli. Shumë mirë, interesant, më pëlqen, më pëlqen, shef Nina, ua Nina. Kush une? Ha, Shumë mësim. Kam tregu analfabetin mu mër daj? Po mirë. Po e kam bo analfabetin unë mër daj. Ashtë, më fal, më jep një shembull me shkronjë B. Po. Lutem, me shkronjë B. B, e madhe e shtypit? O Nina, le namin të keq mësuese e o reja. Rregull, qeka reja. Nini, mos ta turpro ti, e? E, po ta Edhe po se kë, ki, me emocione dhe po. Rregull, B-ja. A, C-ja. B, e madhe e shtypit, brekët. B, e vogël e shtypit, tanga. Interesante, interesante, më pëlqen, më pëlqen. Ashtu shuti, kapa, kapa. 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 A, shërë, e, kështë, a të bëj pyetje? Mi e kuptova me pyetje, do të më e mora dhe ua, ue, e kuptova, e, e kuptova, e. Keqë mësuesi, nuk ja linë qentë më shili si keni lidhë vetën me shqiptar dhe zinxhirësh? Ha? Ja, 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 mos ma dhe, mos ma dhe, nuk ka gjë, ha. Nuk i shkon mace. Me jepi. U që flokë pas ka, bo shiko mo që flokë ka, gardin e shpisë ke vend këtu. Ja, mi rregullon ki si dia lushnjarëve. Ashtu, keqë mësuesi, keqë mësuesi, më jepi shembull me shkronjë S. Ja, shkronja S po ta tregoj vetë. Çfarë shkronja? Prit, para kësaj shkronje më jepi shembull me shkronjë Z. Shkronja Z. Shkronja Z. E, po ta fut, po ta fut, janë katër gërma mrena, janë katër gërma. E, Je, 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 më fal. Je, më fal, Z për shembull si... Që, shkronjë shko, i zhë, ha? E ka fjali, e ka fjali, mren. Z si Zhevdeti. Ha, e, je, je, më li. Ngela në kjo lendun më duket. S'di bra asgjë fare, be. Po që jo një shkronjë, do gjesh ndonjë shkronjë tjetër. Jo, të që pra shkronjë S në fillim si s'pëlqevi. Që shkronjë S, i thuj mësuesit i shembull me shkronjë S. O si jo, S e madhe, Sali Berisha. S e vogël, nuk ka S të vogla se i ka prerë ai të tëra, ka inat prandaj. Mi interesante, interesante. Edhe seksit po i themi ex tash, i dëgjove? Krenojmë, krenojmë. Edhe një të dashur që i fillonte emri me S i thras Pandeli tash, s'kam ç'të bëj, ika unë. Shumë interesante, interesante, interesante. Dhe më thonë, Hakri, Hakri, shumë të bil kishim mësues, jep ca shembull shkronja, shumë të bil. Pra pune? Po, po, vetëm lexoj. A po kriu ti po të rrimë neve tash. E, Hakro, ty po ta lukam duket. Vërtet, keq mësues. E, çe shkronja kjo? Të madhe e shtypit! Po kjo? E vogël e shtypit! Po kjo? E madhe e shtypit! Po kjo? E vogël e shtypit! Mjafto, kaq të jeshët keq mësuesi. Kalova, kalova! Ku di unë Bravo, atë? bravo. Të jetë keq mësuesi që e ke me laçi mendat. Ashtu, si të shikëm t'i thëmë mësuesi juve i pizi për burgazhit. Si e ka bo pizi për burgazhit, si e ka bo mizeni. Që të ka humë? Je, je, mizeni. Po pra, që të ka humë që të gjim? E, E, s'u mbet gjë në sheli këtu, dëgjove. Je, jam duke thënë mizeni. E, ne, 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 se gjej pastaj, gjej pastaj. O, se në gjujtë të mërë, të kini me. E, po- O, të më të shqetësoj, shqetësoj, du fëtë, e në të. Po, të, ligen. Vere be po. Unë të ato, ligen, unë ato. Unë ato, si, të, të, të njëjtëm të thonë. Po, pra, të të i thonë lverë ju, të, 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 po, pra. Dil në zot atë, dil zot atë. Po, Dil zot atë. Ja, në zërin tim jam, në zërin tim, ashtu. Atë li lexoj mësuesi pisin për të burgosmit. Të me çdo ta vrasun këtë. Po, be. jo. Kush i bën dhe tre ditë të tjera për vrasje bre. se s'ka Keqin çfarë vrasë. mësuesi, ju je pisin për të burgosmit. Ha më jepi se u erë më, ha. Kush e kishte bërë këtë? Mizini. Po ky pas ka humbur që kur ka lindur, mo mi gjeni, çfarë? Atëherë vishte thuja kongës burgaxhi. Kongës si diti. Shtoj e gëzimin si të verdhoj mëzi. Thuja kongës burgaxhi, kongës gëzim plot. Qeshu burgaxhi, qeshu, se silia o jotja, byrek, byrek, o staburak. A ju pëlqe, o kap, mos e futur me në qef, nuk du gjë, o kapa, o kapa, pas në vje... Po mere për të qare i meriton. O të falë që më dhi zëtër jere dishe qysha, unë ka si këm pa not, o nejnë mas gju, o... Ku ti gju? Ua, punë të këtej dhe fashin tjetër. O, pu, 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 pu. O nena, o pasha zotin. Ha. O profesor, bravo, qofsha plakën. Ha. Vre, qofsha plakën, s'ka. Vre këtu jem, vre. Shku aty. Hajde ato se dinu. Zje, zje, zje. Hajde ato, hajde. Zje. E, Ky që ka katunare. Nga e dallove ti po që shka I vjen pështyma herë, që më zhje. E, o mame, o mame, nuk du me atë mamë shpaj, kam vizhdu punë burgaxhi, falë zot, jo Ministria e Drejtësisë, po, po, ne ka akrit, ma ju më shëtikët, ju adhuroj, jini më të mirët, o zoti, falë zoti burgaxhit, o ju si zoti falë, ju qaf, ja to, mishala, se ju jini shumë të mirë, jini shumë të Po ty mirë. të dhamë dhe para dhe na shanti ne Jo, nuk ju shave, nuk ju shave, që të të nuk ju shave. Na hoqe mendjen na.